Fakt ka qenë një luftë shumë e rëndë, herë tot, herë nxehtë, do thotë, po në këtë rast së pari do ta filloj këtë me një falendrim veçantë për gjithë studentët e gjimnazisë të para që vërtet sakrifikuan gjithçka që filloi mësimi aty. Gjithë qytetarët të cilët u përballën me këto vështirësi, është një moment do të thotë që gjithmonë kur e kujtojmë na krijon shumë emocione. Dhe gjithë ata qytetarë cilët i lëshuan shtëpitë e tyre që të fillojnë studentët të bëhet të zhvillohet mësimi edhe përkundër atij agresorit, terrorit të pushtetit të atëhershëm, po do të thotë se ideja e fuqishme dhe bindja e fuqishme e qytetarëve, të rive, studentëve që për të shkulluar në gjuhën shqipe, pra si ishte një kërkesë e kaqmatshme dhe nuk ishte rrugë tjetër, realisht ajo u realizua dhe sinqerisht është një nga emocionet më të veçanta në jetën tonë, por është edhe një nga momentet të mendoj të veçanta edhe në aspektin historik, po të analizosh mënyrën e organizimit, themelimit, funksionimit të universitetëve në nivel botëror, besoj se rrallë ka ngjashëm të tillë kur një popullat, një rini qohet për të mbrojtë një drejt të vete që të shkollohet, do thotë, ku ka më mirë se një i ri kërkon të shkollohet, dhe fatkeqësia që nga pushteti i atëhershëm, do thotë, kjo pengoi, por natyrisht që kjo nuk e lejoi rinin që të dorëzohet, edhe gjithmonë kemi qenë, kemi rrit vetbesimin tek vetja, mbështetja e qytetarëve, e të gjithëve, edhe dua në këtë rast kujtoj edhe fjalët e imamit atëhershëm të xhamis në Poroj, Hafiz Elmas Xhamili, i cili do t'ju drejtohet qytetarëve, masës të tubuar, gjithë atyre njerëzve të cilët realizoni lutjet brenda xhamis, kur thotë se mund t'ilni jashtë dhe sot ditë e gjuma është po të citoj mbrojtja e shkollimit, është mbrojtja e universitetit dhe mbrojtja e studentëve. Dhe gjithë qytetarët do të ta marrin këtë mesazh që është një mesazh paqësor në fakt.